Përshëndetje dhe mirë se erdhët, jemi live në Pajgjurm, ku mes ditën e sotme nga kjo promo e kuptua që do trajtojmë tre histori dhe do sjellim dy persona të humbur dhe historinë e 27 vjeçare, e cila do të jetë pas pak me mua në studio për të rrëfyer një ngjarje. Por mes ditën e sotme dashurmiq do të flasim për dy vëllezrit, të cilët janë zhdukur në rrethana misterioze. Bëhet fjalë për Nesti Pina dhe Sander Pina. Regjia do më ndihmoj me foton e dy vëllezërve, Nesti Pina 53 vjeç, ndërsa Sander Pina 46 vjeç. Ata kanë humbur në vite të ndryshme, i pari Nesti ka humbur në maj të këtij viti, ndërsa Sander Pina ka humbur në prill të vitit 1998. Është nëna e tyre, por edhe vllai me banim në Greqi që kanë bërë denoncimin në studion e emisionit Pajgjurm. Ne i kemi trajtuar edhe sezonin e shkuar Nesti Pinën, i cili humbi nga Londra, ndërsa Sander Pina ka humbur nga Italia. Do bëjmë të pamundur që mes ditën e sotme edhe nënën e tyre, e cila është e moshuar, ka probleme me shëndetin, ta kemi pjesë në studion e emisionit Pajgjurm. Mes ditën e sotme dashumish, ne do sillim një fokus, një histori nga Maqedonia e Veriut dhe kanë nisur tashmë denoncime në studion ton, shqiptar të humbur që figurojnë nga Maqedonia e Veriut por dhe nga Kosova. Të gjitha këto denoncime që do vinë në studion e emisionit Pajgjurm do të jenë të mirëpritura dhe do trajtohen një lloj si histori që janë brenda territorit të Shqipërisë. Dhe mes ditën e sotme do të jemi në kërkim të Agron Mustafit, një 22 vjeçar nga Gostivari, i cili ka humbur kontaktet me familjen dhjetorin e vitit 2021 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Këto janë histori që trajtohen mes ditën e sotme, ndaj unë kam nevojë të qëndroni me mua nëse ju keni informacione më njëherë mos të hezitoni, por të lidheni me studion e emisionit Pajgjurm dhe do ta nis padyshim historinë e dy vëllezërve, të cilët janë zhdukur, një nën prej vitesh do të mësoj për fatin e djalit Sander Pina, i cili u zhduk në prill të vitit 1998, por dhe për Nesti Pinën. Ka shumë zhvillime në familjen Pina, por për gjithë ata që nuk e njohin historinë e dy vëllezërve si kanë humbur, ne do ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Një nën në kërkim të dy djemve të humbur, Sander dhe Nesti Pina. Sander Pina rezulton i humbur që prej 11 prilli të vitit 1998, kur pasi iku në Durrës tek tezja e tij, u nis me një maune drejt Italisë, nga Shkozeti. Që prej ati momenti, nëna nuk mësoj asgjë për fatin e të birit. Informacionet e pakta që mbërritën në familje, ngritën dyshimet se djali i saj në atë kohë, një 22 vjeçar, kishte përfunduar në një qytet në jug të Italisë, ndërsa ishte strehuar nga një çift të moshuarish italian. Po ai nuk u bë më i gjallë për familjen, ndërsa babai ndërroi jetë pa mësuar një vendodhje të tij. E sikur të mos mjafton të gjithë kjo pritje gjatë për Sander Pinën, sot nëna e tij ka humbur kontaktet edhe me djalin e saj të madh nga Londra. 53 vjeçari Nesti Pina prej 4 vitesh jetonte në Britani, ndërsa ishte zhvendosur atje me dokumenta greke pas divorcit me bashkëshorten pak vite më parë. Nëna e 5 djemve, dy prej të cilëve të humbur pret me ankth një lajm të mirë që t'ia qetësoj zemrën. Kjo është historia e familjes Pina. Nëna Vangjeli Pina ka humbur dy fëmijët e saj, e pa dhe nga ky material të dashurmish, momente që është lidhur me studion e emisionit Pajgjurm, ka bërthirje gjithë teleshikuesve nëse kanë informacion të na ndihmojnë. Ndërkohë regjia edhe një herë me foton e dy vëllezërve të humbur. Dhe në fakt, pak ta janë rastet, dy histori kam pasur gjatë gjithë 4 sezoneve në studion e emisionit Pajgjurm, dy nëna të cilat kanë dy fëmijë të humbur. Dhe në fakt është një dhimbje madhe të kesh dy fëmijë të humbur në shtëpi dhe mos të dish asgjë për fatin e tyre, por fatmirësisht njëri prej dy fëmijëve është zgjetur dhe ka kontakte me nënën. Është Nesti Pina apo Sander Pina? Unë do të kem në një lidhje drejt për së drejti nga Greqia, vllain tjetër Mikael Pina, por na i përcjell ai lajmin e mirë. Mikael, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe në fakt po prezantoja dhe po flisja me teleshikusin. Po flisja me teleshikusin për historinë e familjes tuaj, një histori e dhimbshme, një nën që ka dy fëmijë të humbur. Por sa po e dhash lajmi që njëri prej tyre është gjetur dhe ti do na i konfirmosh emrin, se kush prej vëllezërve është gjetur? Është gjetur Nesti Pina është gjetur. Është gjetur Nesti Pina. Si është ai? Si është me shëndet? Me asa di una ka patur një aksident në Londër, ka qenë duke kaluar një rrugë dhe ishte zgoditur me makinë dhe ka qenë në apostit dhe një 4 muaj ca në gjendje kome. O, e të mërshme, po? Tani për momentin ndodhet shumë që mirë, por me disa pasojet me kjarë ka
ka akoma. Mikael, nuk i ka ardhur komplet pjesa e memorjes. A nuk i ka ardhur? Me qenë situhet. Pra, vlla juaj Nesti Pina, prej majt të këti viti, që ka pësuar këta aksident të rënd në Londër, kishte përfunduar në spital, në gjendje koma, në një spital që ju nuk ishit informacion, dhe pse një prej vlezrëve jeton aty në Londër. Nuk kemi patur, se po të kishim normal. E qartë, si e mësuat faktin që kishte përfunduar në spital? Na vet vllai. A, nga vet Nesti. Por ishte përmirësuar, i kishte ardhur një edhe një parë pjesa e memorjes. Pasi ka dalë nga koma, le të themi, ai më njëherë ka telefonuar me ju. Koma mbas një 2 muajsh, afërsisht për shembull, nuk jam i saktë me fjalë të informacionin. Po. Që e kishte kërkuar ta çonin në një park vendi. Dhe e kishin marrë ata të spitalit dhe e kishin çuar atje dhe atje për momentin kishte kaluar një bashkëshatari jon dhe kështu e kishte njohur dhe pasaj u morë lajmi i mirë që Nesti u jep. Dhe ky është i lajmi vërtet i mirë, por më vika shumë keq që ka ndodhur ky aksident dhe kjo ishte dhe arsyeja që ai humbi kontaktet me ju. Po, normal, sepse edhe për momentin që flasim me ajca pola pak dije me vllain vetë personalisht. Po, ti ke folur me Nesti. Po? Po. Vetëm si është nuk dojam ta stresonjam dhe nuk dojam ta pirikujtojam disa gjera që atit mundet i benin keq. Vetëm që aji në një këm po? Ka hekura, për arsyeën pse se ka në atë aksident pa patësuar shumë zarar më. A, e kuptova. Ai aktualisht ka dalë nga spitali, ndodhet në Londër? Po, ndodhet në Londër. Për momentin, tek një shtoku jonë familjar. E qartë. Se vllai tjetër ka shumë, është për momentin në punë dhe është shumë largë dhe kështu janë disa gjera që nuk ka mund që për momentin, është të një shoku jonë familjar. Shoku fëmërie më sakë të gjithë të gjithë. Pasi të marri gjithë mjekimin e durë, se ndoshta është ende në mjekim, do të rikthehet në Shqipëri? Po, normal, është në mjekim, do jetë në vazhdim në analiza dhe mëtej do shikojmë se si do ndodhet. Dhe nëna e ka mësuar këtë të vërtet? Po, gjithë moment që e ka marrë, se më ka lajmëruar miqësia dhe shokeria më sakët. Po. Shokeria më ka lajmëruar dhe më ka dhenë të lajmë të mirë dhe në momentin që sa e mora në telefon, kam dhullë telefon dhe direkt të marrë nënë. Por momentin nëna nuk ndodhët në shpi, ndodhët në uktim, nga Tirana drejt tjeri. E qartë, e kuptoj, por nëna e ditë vërtetën për të birin që ka bërë këtë aksident, ka qëndruar për disa muaj në gjendje komë? E di. Ja keni treguar. Nuk ka mundësi t'ja mëshej, sepse është nëna e vetë dhe i ka dhe më shkurtja sajtë dhe unë vla e kam. E qartë. Më dhemë, po sa i dhe më njëne, nuk besoj se do të në dhemë i neve shimblesër. Unë në tuaj e kam patur disë... Në e vetë mjerë, në bo. Në tuaj e kam patur disa herë në studion e emisionit Pajgjurmë, një nën realisht fatkeqe që qante për dy fëmijët e humbur, por falë zotit njëri për tyre ajo e ka dëgjuar zërin. Jeni lidhur më në fund me Nestin, kurse me vllain tjetër ende nuk keni asnjë lajm, asnjë informacion. Jo, mase inshallah dhe zot, mase ndodhet në një mrekulli dhe na ndodhet edhe Sandri, një rastësisht, po si shansi Nesti, mase bëhet edhe kjo mbar. Mase kjo është viti, pas e shviti i duhur për nga kryoj një mbarësim në jetën tonë, në jetë që kemi ka gjithë mangësim nga i person. Euroj që të bashkojnë i të gjithë, si dikur. Ndërko, më lejo të përsëris dhe njerë të dhonat, regjia në këtë momente do të eqi pasaportën televizive të Nesti Pinës, 53 vjeçari nga Patosi, cili tashmë ka lidhur kontaktet me familjen, fatkesish pas një aksidenti, a i përfundoj në një gjëndje shumë të rëndë shëndesore në një spital në Londër dhe humbi zhollë kontakti me familjarët e ti në Patos. Pas i doli nga koma, me njerë,
ai është lidur me familjarët, kanë kontakte të rregullta dhe urojmë shërim sa më të shpejt Nestit, dhe pse ne kemi pasur komunikim para ditën e sotme, e pam gjendjen e tij dhe nuk donim ta kishim në transmetim. Është fiks Mikaela ajo që the ti, edhe unë si vlla nuk e shqetësoj dhe nuk dua ta pyes sepse gjendja e tij ende nuk është stabilizuar. Ndaj dhe ne sot nuk donim që ta kishim Nestin. Është logjike, është më së logjike, me fjalë të zuar që ai është për momentin shëndoshe mirë, disa pengesa, një aksident i ka për dollë njëri dhe besoj që edhe mos i ndodhi kur dhe asë njeri. E qartë, e qartë. Dhe gjajtë rrugës. E qartë, dhe keni shumë të drejtë. Ndërkohë, unë do përsëris të dhonat e vllaj tjetër, sepse ju falë Zotit keni gjetur Nestin, por ende nuk keni gjetur vllajin Sander Pina, 46 vjeçari nga Patosi, regjia të më ndihmoi me pasaportën televizive që ne kemi përgatitur dhe foton e vetme që familja na ka vënë në dispozicion. Në foton që ju po shikoni dashurmish, është Sander Pina, ka qenë vetëm 18 vjeç kur është realizuar kjo foto. Pa dyshim që imazhi i tij ka ndryshuar sepse kanë kaluar shumë vite. Ai ka humbur që në vitin 1998 dhe sot i bie 46 vjeç. Kontaktin e fundit familjarët nuk janë të sigurt, por Mikaelin do ta pyes me detaje. E ka humbur nga Italia, pra familjarët dinë që ai mbërriti shëndoshë mirë në Itali dhe konkretisht në jug të Italisë, por nuk dihet më pas se çfarë ndodhi me fatin e Sander Pinës. Mikael, unë kujtoj të paktën intervjisëm që kam realizuar me nënën tuaj, e cila më ka treguar që na mbëriti një telefonat nga djali i cili deklaroi që ishte në jug të Italisë dhe ndodhesh në një familje të moshuarsh italianësh. Ma konfirmo dhe ma shpjego këtë informacion. Kam qenë una personalisht që kam folur në vllaj. Ah, sa mirë, ke qenë ti personalisht që ke folur në telefon. Ma tregoni këtë informacion. Data e sakët, më saktë me fjalë që vllai im ka ikur nga Shqipëria, drejt Italisë, po? E ka ndihmuar një tezja ime. Po? Tezja ime ndjesë pas, ajo nga është larguar nga jeta. E ka ndihmuar, ka qenë data 24 prill të 1998. Që është më se e sakta, dhe rreth një 2 muaj përsisht, në basi kam mbritur në Itali, po? Kemi patur, ka patur vllai im, Ligori, ka patur një telefon, në atë kohë celular, dhe kemi folur dhe kemi vizituar dhe personalisht më ka thënë që i kam thënë ku ndodhesh më saktë, e mbaj mend që sot kësaj dite një prefiks ka qenë 00339339, diçka të tillë. Jo, por nëse ka qenë 0039, atëherë është Italia. Nëse ka zënë, ka qenë 0033, jemi tjetër shtet, kalojmë në Francë. Është prefiks i Francës. Ka qenë 39, a ka qenë 39? A, si vazhdon të numri, e qartë, po. Pra, prefiksi ka qenë 0039. Po? A ka qenë 2-3, a ka qenë 1. E qartë, e kuptoj. Por, 39 në mbaj më. 0039, a 00339, mës, atë të sakt nuk e mbaj do të mënd. E qartë. Se ka dhe shumë vite, goxha. E qartë, e qartë. Dhe qëfar të ka thë? A i personalisht, ka dhenë që ka jam në Itali dhe ka vëdur vllajim për të bizetuar diçka tonë të apyeste dhe i kam thënë, në kërutën shumë, kam marri këtë telefonin dhe kur kam rikëtur telefonin dhe kam folu me vlan, i kam thënë, qëpar këndër më ndë bësh, më ka thënë një diçka. Mase, kjo fjallë shumë e dhimë, shumë e përzdolloj prindër që mua më dijonë dhe nëna ime dhe shumë nëna të tjera që kanë munges një fëmije. Kjo është realiteti dhe nuk ka mundësi ta mësoj dot. Më ka thënë vetëm një fjalë: fukara në Shqipëri nuk vi, se në Kinë edhe maska. E kuptoj. Kjo është fjala e tij. Fjala e fundit që më ka thënë dhe më në fund pasaj më ka mbyllur telefonatën, pak më vonë, mbas disa muajsh, mund të kenë 2, 3, 5, nuk mbaj mend saktësisht, vllai tim rastisisht ai telefonata dhe ajo numër, ai numër telefoni më saktë, është prishur, sepse ka rënë telefoni në ujë dhe atëherë në atë kohë nuk ka patur rikthim numrish. Dhe kështu ju humbët kontaktet. Kemi humbur kontaktet me Sandrin. E qartë. Data e saktë është 24 prill të 1998, ka ikur nga Durrësi
drejt Italisë është mërsheur në një maune ka qarë. Në një maune? Plasmasin e maune dhe është mërsheur brenda në, në malërash, sa ka mbritur në Itali. Pa ditur gjithë dhe asë njëri. E ka bërë më sheftat se gjithë. E qartë, dhe në fakt në ato vite nuk ka qënë vetëm vla juaj, po kanë qënë shumë shqiptarë që zidin këtë loj mënyre, këtë loj rruga për të kaluar për tej. Për të kaluar deti dhe për të mbëritur në Itali. Se vla ju kanë shumë i lidhur me ato vla, dhe kjo ka qenë arsyeja dhe mi dregondi të tëra. Dhe kam dashur dhe më donte më shumë, se unë e do një. Unë uroj që edhe ai tjetë shëndoshe mirë. Uroj që ta ndiej ke emisionin pa gjurmë dhe ta mësoj denoncimin që ju keni bërë. Me shpresat të rronë gjëlloj njëriu, zdo vla, zdo motër, zdo nen, zdo baba, zdo prindër më sakë. Dhe në fakt, ajo që është e rëndësishme, Mikael, është që Sander Pina ka mbritur shëndoshe mirë në Itali, sepse ajo ju ka telefonuar. Saksisht, ajo është e fakt. Po, është e sakë sepse ju keni folur në telefon që ai ka mbritur shëndoshe mirë në Itali dhe ju ka thënë që nuk dua të kthehem më aty. Fatkeqësisht ju atë telefon e keni humbur, e keni thyer, e keni prishur, kështu humbët kontaktet me vllajin tuaj dhe që prej qershorit i bie sepse më the 24 prill 1998 ai është larguar me maune, në një maune mallrash, pra që u fshi, është larguar dhe ka mbritur në Itali. 2 muaj më vonë, që i bie diku qershor 1998, ai ka bërë telefonatën e parë. Dhe është lidhur me ju. Dhe më saktë, do të themi edhe një diçka, po masa ka një pandin ndimese, pas një 4-5 vite, diku një vendor në fshatin ton, në vendin ton, një vendor ka thënë që i kam parë vllajin tuaj në Itali, që ka qenë Sandri dhe më fliste, i fliste jam shqip, thoshte dhe më fliste italisht. Por, këtë nuk u vërtetua, Mikael, Mikael, bëhet fjalë për vitin 2002-2003, që ju ka thënë ky personi që e ka takuar vllajin tuaj. Aq i bie. Flitës që e ke parë ai personi dhe thoshte diku ka qenë në çfarë vendi ti? Çfarë vendi ti Italisë? Ai më ka thënë, ai na ka thënë ai personi në atë kohë, ka qenë në Torino. Nëse ai na dëgjon, personi na dëgjon, është nga Fieri, nga qyteti Fieri. Po. Nëse ka i mund e dëgjon këtë mesazh, po që ashtu ja ta vërtetoj ai personi se una për momentin me atë kam humbur kontaktet. Nuk i kam patur. Dhe bëre mirë, dhe bëre shumë mirë. I bëri shumë mirë. Bërë shumë mirë që edhe këtë detaj, sepse kjo është një informacion që ju e keni marrë në familje, ku dyshohet që rreth viteve 2002 apo 2003, vllai juaj është parë nga një person në Torino të Italisë. Por nuk jemi të sigurt, nuk jemi të sigurt, i friste Sandri dhe ai personi, po i friste italisht dhe i ka thënë. Po? Por i ka folur këtë personi. E qartë. Të personin në Fieri e quajnë Qimi nëse mbaj mënd, sakët, pe vend rresht në familje, në vendin tonë ku kemi lindur neve. Po? Ky personi, në fjali frist, pasaj ka folur italisht dhe i ka thonë, nuk jam shqiptarë, ta. A, e kam... Nuk të kuptoni, edhe, nuk mund të ketë qenë shqiptarë, se dim. Gjithë e nuk e dim, të sakot, mund të jetë dhe një njëri ngjashëm, por vllai im personalisht, ka patur një operacion këtu në laring, po, po, ka qenë moshë shumë e vogël, po, dhe në kratë majtë më vonë, kur kam patur një, ka qenë një në Biruc, këtu në Greqi, po, para shumë vitesh në atë kohë, po, po, kam patur një aksident dhe ka bërë një operacion të dytë në kratë majtë, në kratë në majtë, kjesën e qapë, tani, masa e i vlaj, i ka krijuar operacion plastik, më se është ndjerë keqë dhe i ka heqë këto dy shenjat. E qartë. Që mundet dhe mos a njofi. E kuptoj. Por ti bërë mirë që i dhe të gjitha këto detaje, sepse na ndihmon jo vetëm neve, por dhe të gjithë teleshikuesit, të gjithë emigrantëve që jetojnë në Itali, që ndoshta mund ta njohin Sander Pina, ne ende nuk kemi të sigurt nëse ai ende mban këtë emër në shtetin italian apo e ka ndryshuar. Ne e dimë historinë e shqiptarëve, që për viteve 90 shqiptarët janë larguar dhe shpeshherë janë detyruar të ndryshojnë emrat jashtë kufive të Shqipërisë. Por gjithsesi po më bie telefoni në këto momente.
Nuk e di nëse kam në një informacion. Patjetër, patjetër, patjetër. Figuroni fotografi e vllajt. E ka një shoku i vet, i vllajt tim, gjithatë kohë ku kanë qenë shumë shok. Po. Ë, kur ka dal pak më vonë, më fjalë rreth nja 2-3 vitesh një fotografi, froka i ka rritur flokët dhe e ka. E ke ato foto? Katurella. Nuk e kam për momentin, mundet na dita ditës, mundet të më vinë në dorë. Në momentin i... do më vinë në dorë, unë do t'ja postoj. Na i dërgo me urgjencë. Na i dërgo me urgjencë, sepse ne kemi vetëm një foto kur ai ka qenë 18 vjeç, që është shkrepur, e cilësia nuk është e mirë. Fotografi tjetër që kam folur me një shokun e vllajt vet. Po, dhe do na ndihmoje shumë në punën tonë kërkimore. Ndërkohë, Mikael, nëse vlla juaj është ndoshe mirë, rastësisht mund të informohet për denoncimin që keni bërë këtu në Report TV në emisioni Pa Gjurmë. Ke një mesazh për t'i përcjell në emër të gjithë familjes? Po vetmja si e kam thënë verën e parë, duhet ta them edhe përsëri. Mase nuk do të dalit dhe për shumë arsyet e veta, nuk e di, por vetëm për atë nën, as për një gjë tjetër. Una dua thjesht vetëm të jetë gjallë, të jetë ku të doj, të jetë i lumtur, dhe i gëzuar në jetë vetë, në jetën e vetë. Vetëm për atë mend, asë në jetë vetë. Dhe unë e uroj me zemër, realisht, ne e kemi nisur tashmë punën tonë kërkimore për vllajin tuaj, uroj me zemër që të arrim sa më shpejt në gjurmët e tij dhe ta mësojmë, ta zbulojmë të vërtetë. Rosh, falenderit dhe juve. Të falenderoj, Mikael. Të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Dhe uroj të mosdashmë me vllajin që tashmë keni kontakte në Londër. Të falenderoj dhe të përshëndes. Mirë të dashur miq, vetëm përpara pak ditëve në studio me mua ka qenë një 46 vjeçare, ajo quhet Hana Zela, nëna e dy fëmijëve, e cila ka rrëfyer gjithë historinë e jetës së saj. Tregoi një histori të dhimbshme që të gjithë u prekëm. Ne do ndjekim një material të shkurtër dhe Gjilda mes ditën e sotme ka vendosur të marrë një kamerë dhe ta vizitojë dhe do ta kemi direkt live. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Sot jam tu vetë bërjet aty dy fëmijëve që më ka thënë, o ma pëse në bone? Me lot në sy, zëtë mejkur e me duar që i dridheshin, një 26 vjeçari nga Tirana eftuar në studio në emisionit Pa Gjurmë, rëfeu peripecit e jetës, me kokën ullur si e zë në faj, e ka të vështirë të tregoj se si ka mundur të duroj 16 vite dhunë dhe terror nga bashkëshorti i saj, edhe pse 4 vite më parë, burrin e dërgojnë mbrapa hekurave duke u munduar të shpëtoj dhunës, nuk gjeti shpëtim. Ju martuat dhe e njohët? E jo, më pas, ishte i sëmur. Ishte i sëmur? Si qik. Në fillim, thynë të gjëja të shpis. Po? Pasaj ndaloj ato, bashdoj me mua. Kër ishtë në vejgjil, i herë ma ka përblas djallin kër kisha të vogël, e thoja o zëtë si do rion të. Qëfar ndodhi në shtëpi që ti më pas një oftove policinë? Erdi një këmëshie që kisha të. Edhe i bërtiti bashkëshortet e mos më flamu qëfar bëra. Edhe i kam komisera. U dunu atë 3 vjetë, u bëra pëshman për vetë në asyje se eshtë. Ishtë bëbë fëmive. Edhe thashe e është i smorën. 26 vjeçarja nuk mundi ta dëboj nga shtëpia babain e fëmijëve, ndërsa sot bashkë me ta ndjen të kërcënuar nga jati. Nuk e majtë do tas me bukë. A që vështia është. Edhe më vinte ke që ishë në atë gjendje, edhe kisha babë në fëmijëve. Doje që e i të bëndë të më mje, po jetoj me frikë. Një grua e dhunuar e cila jeton në kushte ekstreme për mbijetes, jo shumë larkë qëndrës e Tiranës, në një shtëpi plasmasi e ka të vështirë të përbaloj kostot e jetës e vetme. Jetoni një kasolle. Ska më si loj kushte, vjen zërë të themte, po nuk kam që të bëj. Vetë që dalë do të më, jam e smurë. Kam punu gjithë tyre viteve. Tik sa rëfen kalvarin e vuajtjeve, 46 vjeçarja tregon se si familja e martoi pa dëshirë me një burr, për të cilin ajo nuk ra kur dakord, ndërsa sot, askush nuk i gjendet pran, as familjarët e saj, për shkak të mentalitetit, por edhe durimit të një gruaje ajo vazhdoi të duronte në heshtje, duke bashketuar me dhunën çdo ditë mes katër mureve, edhe pse në jetë erdhën dy fëmijë. E gjendur në udhkryq për hir të tyre, ajo u drejtua në një studio televizive ku bëri apel për ndihmë, pasi nuk ka gjetur mbështetje.
kjo është historia e Hane Zeles, Zashumi, që 26 vjeçaria e cila tregoi në këtë studio dhunën e ushtruar nga bashkëshorti i cili kishte probleme të shëndetit mendor, edhe pse denoncoi dhe ai bëri 3 vite burg, pasi doli nga burgu u la që Lina u detyrua për hir të fëmijëve, t'i hapte derën dhe ta mbështeste dhe e ka ende në shtëpi dhe pse jeta e saj është në rrezik. Gjilda ndodhet me Hanën, është pikrisht në banesën e saj dhe unë i përshëndes të dyja. Përshëndetje Gjilda. Odeta të përshëndes, u ndodhem pranë banesës së Hane Zeles, 46 vjeçare, e cila pak ditë më parë ishte në studion e emisionit Pa Gjurm, ku rrëfeu historinë e trishtë e jetës së saj. Ne kemi ardhur sot këtu për të parë nga afër edhe kushtet e vështira në cilën kjo familje jeton. Unë po futem brenda pasi Hane po më pret tek dera. Hane, si jeni? Mirë? Ne kemi ardhur sot këtu për të parë kushtet në cilat jetoni, për t'i parë nga afër. Mund të më tregosh pak shtëpin, ku jetoni? Po, fillojm. Po, më thonë. Tashi, shohim bajën. Kjo është një shtesë që keni bërë, po, kote fundi. Kjo është një shtesë që kam dërtuar unë vetë me parë borç. Kam marrë kredi për të rrugulluar sa të pa. Ndërkohë që është akon, bashkëshorti ulur. Është bashkëshorti. Flamur, si jeni? A Gjilda, pas kemi edhe bashkëshortin aty. Kjo është gjendje e këti, si të shifni vetë. Po, Odeta? Kjo momentin të një është qëtë, po në vanë si dhja. Okay, unë nuk po zhvilloj një intervist me Zotin Flamur për shkak edhe të gjendje se ti. E qartë. E qartë, ai ka probleme. Okay, më të më tregosh të shtëpin. Të tregoj bajën që kisha më pa. Elementar. Nga pamjet Odeta duket që kushtet janë shumë të vështira. Dhe është dhimshme, tek sa shikon këto pamje. Duket që edhe çatia pikon. Edhe çatia pikon. Dhe në këto ditë shiu. Si që shif në vetë. Lavatricja së punon, frifej së punon. E këto janë kushtët, të shif. Odeta duhet theksuar edhe se energjia elektrike në korridor të aktualit edhe të gëdhoma e gjumit mungon. Nuk është paguar fatura dhe ja kanë prerë, apo mungon s'ka energjinë vetë? Kjo është dhoma, gjumë. Hane, energjia elektrike pëse mungon në këto dhoma? Ka defekt kjo. Do më thonë, gjithë shpia ka defekt nga lakështira. Oke, okay. Odeta... Ka momente që mund të vë... Po, Gjilda, pash djalin aty. Këtu tek dhoma ndodhet edhe djali, po, pa. Ndodhet edhe djali që unë dua t'i marrë vetëm një mesazh të shkurtër për shkak edhe të emocioneve që ka. Edhe imazhin e tij ta kemi të mbuluar, është i mitur. Sa vjeç jeni? 14. Po, është 14 vjeç. Ke një mesazh kujt i drejtohesh sot? Ju lutem më ndihmoni të kem një shtëpi dhe unë si të tjerë. Shko në shkollë, Gjilda pyete. Okej. Po, shko në shkollë? Po. Mëson? Pak shumë. Jo me 7-ën që jashtë. Ke një dëshirë, çfarë dëshirën të bësh në të ardhmen? Kam qef të bëjmë një program, një IT. A, për IT. Gjilda është e dhimshme, ai është 14 vjeç, mos vazhdo më ta pyesësh, bëri një apel, një thirrje, një djalë i mitur, ka moshën e djalit tim, a që kam dhe unë djalin 14 vjeç, edhe ëndra e tim birës studioj për IT, dhe sinqerisht u preka teksa e dëgjova, kështu që mos vazhdoj me intervistën e djalit, të lutem. Zonja Hane ndërkohë është e përlotur. Hane, të lutem.
ka faj, një nën që ka dy fëmi, një bashkëshor që ka me problemet shëndetit mendor, prej 16 vitesh i ka ushtruar dhunë sepse ai ishte i pavetdijshëm, nuk e ka mbështetjen e familjes së saj, as mbështetjen e bashkëshortit, u detyrua ta denonconte në polici, ai përfundoi në burg, kreu dënimin, doli nga burgu dhe shkoi dhe trokiti sërish tek hanja, tek bashkëshortja e tij, për hir të fëmijëve, por dhe askush nuk e mbështet pikërisht bashkëshortin e saj, ai u detyrua ta hapi derën e shtëpisë dhe ta marri burrin në shtëpi të kujdeset për të, për mjekimet e tij. Ti qëndroi afër, ndërkohë që kushtet ekonomike janë te e të vështira. Ka një djalë dhe një vajzë, se dëgjuam djalin i cili dha ai një mesazh dhe një apel. Unë e falenderoj Gjilden për këtë lidhje direkte, uroj dhe shpresoj që mesazhi aty 14 vjeçarit të shkoj në veshin e dur dhe të ketë reagime. Mirë, do shkëputemi për pak momente, do kalojmë në reklama dhe rikthehemi në pjesën e dytë. I mirë këtyrë në pjesën e dytë të dashur miq, do të flasim për një shqiptar që ka humbur kontaktet pikërisht me familjen, një histori që vjen pikërisht nga Maqedonia e Veriut dhe ka qenë Ardit Zeneli, një shqiptar nga Dibra i cili është lidhur me studion e emisionit pa gjurm, ka orientuar dhe familjarët për të bërë denoncimin e humbjes së Agron Mustafi, një 22 vjeçar nga Gostivari i Maqedonisë. Regjia do më ndihmoj me fotot dhe pasaportën e Agron Mustafit, i cili dhjetorin e vitit të 2020, humbi kontaktet me familjen e tij dhe dyshohet se mund të ketë shkuar në Kosovë dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Në ndjekim një material që kemi përgatitur për 22 vjeçarin dhe rikthehemi. Personi që shihni në foto është Agron Mustafi nga Gostivari i Maqedonisë së Veriut, i cili u zhduk dhjetorin e vitit 2020. Prej 5 vitesh ai punonte si çoban së bashku me shokun e tij Ardit Zenelin, djalin me origjinë nga Dibra. 22 vjeçari rrallë zbriste në qytet, pasi pjesën më të madhe të vitit e kalonte në mal me bagëtit. Ditën që i riu u zhduk, u mjaftua me një mesazh dërguar të vëllait, të cilit i pohoi se ndodhej në Kosovë. Në atë moment ai shkëputi kontaktet edhe me shokun e tij Arditin, me të cilin nuk kishte biseduar kurrë për një largim të mundshëm, përveç se i kishte shprehur pakënaqësinë për të ardhurat e pakta që fitonte nga puna si çoban. Askush nuk mësoi asgjë për fatin e të riut nga Gostivari, me shpresën se ai do të kthehej, familjarët nuk bën një denoncim në polici, por afro një vit deri kur ata njoftuan më në fund autoritetet. Me të nisur kërkimet nga fshatarët e zonës, u mësua se pak para se Agroni të zhdukej, ai mbylli bagëtit, i mori borxh një miku të tij afro 20 euro dhe më pas u largua në drejtim të paditur. Dy vite nga kjo ngjarje, mbetet e veshur mister zhdukja e të riut, paqi panjohur edhe emri i personit që e ndihmoi me para, i cili rezulton të jetë i fundit person me të cilin Agroni pati kontakt. Kjo është historia e të riut nga Maqedonia e Veriut e Agron Mustafit, 22 vjeçari që ka humbur kontaktet me familjen dhjetorin e vitit 2020. Do të kemi në një lidhje shokun e tij Ardit Zeneli dhe menjëherë përshëndes. Ardit, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje gjithë. Falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe të falenderoj që ke bërë denoncimin për humbjen e kontakteve që ke me shokun, pikërisht me Agron Mustafin, por ky i fundit ka humbur kontaktet dhe me familjen e tij. Më dëgjon Ardit? Po, më dëgjon. Po, unë dëgjoj shumë qartë. Ndërkohë që ne do bëjmë gati të shkojmë dhe në Gostivar për të patur në një lidhje telefonike vllajin e të humbrit, Zia Mustafi, i cili do na japi detajet dhe dyshimet për vllajin e tij. Ardit, ju e keni bërë denoncimin i pari. Si e njohur ti pikërisht me Agronin dhe si ke humbur kontaktet? Unë Agronin jam njoftë në Gostivar, sepse kam pasunuar dhe unë me deli kam pasunuar atje. Po. Edhe jam njoftu atje, jam njoftu se kena paspunu këtë dy vlejtët kena paspunu. E qartë. Po, kena paspunu atje, edhe jena njoftu, kam ndajt 3 vjetë me të kam ndajt atje. E shumë i mirë, nuk ose ishte përsho një si u merte me budalishe me gjona, shumë familjar. Por, si humbja i kontaktet me ju dhe me familjen e ti? Po, unë pas taj ikan nga Gostivari, shkova në Itali, shkova, edhe në punë 2020 nga mujtë 8 orë. Po? Dja që jetë kam pas kontakt, unë pas taj më tregoj vlaja ti, më tregoj se i kam morë një 20 euro borsh në të në fundit, i kam morë 20 euro borsh, kam bëllë delet,
edhe nga e natë nuk dihet se se ka është. Pastaj, mas një 2-3 mujsh, diçka e ti jil, i ka shkrujt lajt vetë fjela jam në Kosovë. Nuk e dihet sigur për shemull, sa ka qenë aji, a më ke qenë aji tjetër. I ka shkruar një mesazh? Po. Dhe i ka shkruar konkretisht në atë mesazh, çfarë? I ka thonë jam në Kosovë, jam edhe hash, asi gjohë tjetër. Vëndin se ku në Kosovë? Jo, nuk i ka tregu. E qartë, ndërkohë, gjatë kohës që keni pasur komunikim dhe keni punuar të dy së bashku në Maqedoninë e Veriut, e lidhte gjë me Kosovën, a kishte njerëz, miq të afërm? Jo, asnjë lloj gjëje s'ka pas. Ju jeni munduar ta telefononi edhe në rrjetet sociale, por asnjë rezultat? Nuk, asnjë rezultat i kam rënë, Messenger i kam rënë, numër, asnjë lloj gjëje s'ka pas. Sepse unë pata... Pasin dhe kontakt. Po, unë sot pata paraditën e sot me pata një komunikim me familjen e ti, në Gostivar, me familjen e Agron Mustafi, dhe ata më treguan se dyshojnë shumë, se mund këtë përfunduar në Kosovë, dhe aty mund t'jetë martuar dhe ka nisur jetën e ti. Duke i njohur ju, si një shok i mirë, i ngushtë, që keni ndarë punën bashkë, ishte ky lloj karakteri që mund të martoj dhe të harronte familjen? Unë nuk e besoj këtë gjë. Me thëra drejtë, për desa e kam njoftun, nuk e besoj këtë gjë, mendimi im është, ai o mund tjetë në burg, pa le mund të këtë përne, mund të futë në e grup të keqë. Po nuk besoj se ka njësë familjen, se përshemull, për desa e një përna gronin, unë ma ta kam pasi vla dhe nuk ka shonë, përshemull, ai mos të më shkroj dhe mu. Kur thoni mund të këtë përfunduar në burg, ku? Mund të këtë dalë dhe nga Kosova, është njësur drejt Europës, ku? Mund këtë përfëtu në burë Kosovë, se këshu më kanë thonë mu, përshë më kanë thonë se fjera, dikushtë të është në burë, a mund nuk e dinë sigur. E qartë, sepse këj mund të bëhet si verifikim, mund të bëhet shumë shpesh si verifikim dhe të zbulohet nëse Agron Mustafi, 22 vjeçari nga Gostivari, ka përfunduar në ndë një burë të Kosovës, apo jo. Mund të bëhet si verifikim dhe ne e marim për sipër, si redaksia e emisionit Pajgjurëm, për ta bërë këtë verifikim. Po, unë nuk besoj për shembull se ai është martuar, për shembull se ka nis familje. Inshallah, më bëhet qefi për shembull nëse ai është shëndoshë mirë, për shembull se ka nis familje. Apo nuk e besoj ardhi dikë gjë. E qartë, ndërkohë që regjia do ndihmoj edhe një herë me fotot e 22 vjeçarit nga Gostivari i Maqedonisë, quhet Agron Mustafi, dashur miq, u bëthirje e gjithë shqiptarëve të Gostivarit që e kanë njohur 22 vjeçarin, kanë informacion, janë të lutur të lidhen direkt me studion e emisionit Pajgjurëm, pasi ky 22 vjeçar që prej dhjetorit të vitit 2020 nuk ka asnjë lloj kontakti me familjen. Mesazhin e fundit ai ja ka dërguar të vllajt, ku i ka treguar se ndodhi në Kosovë dhe kaq, por nuk dihet nëse ka qenë ai apo dikush tjetër. Ndërkohë që në një lidhje direkte nga Londra kam shokun e tij të ngushtë Ardit Zeneli, ai që ka bërë edhe denoncimin në studion e emisionit Pajgjurëm. Ardit, ne e prezantuam për herë të parë historinë. Në këto momente kemi disa probleme me internetin dhe nuk lidhemi dot live me Gostivarin, aty ku na pret Zia, vllai i tij. Ishte shumë e rëndësishme ta kisha edhe zërin e të vllait për kërkimet që ai ka bërë, dyshimet që ka familja, ishte e rëndësishme, por fatkeqësisht nuk do ta kemi, por në ditët në vijim ne do jemi sërish në studio për të përcjell historinë, për të përcjell pasaportën, foton me shpresën që mund të marrim të vesh në një informacion. Okej, kur të shumë Ardi, jam nësë të vetëm bjerë një telefonit, Ardi, jam lidhë me ju gjithmonë. Të falenderoj. Ardit, një mesaj, ndoshta nuk e kam zërin e familjes, të mbetë ty t'i apësh një mesaj. Një shalat dhe zotit gjendet edhe tjetë që ndoshe mirë, ajo është më rëndësishme. Euroj dhe të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Përshëndet. Të falenderoj. Dhe nga historia e Agron Mustafi, që edhe një regjia foto t'ju lutem, i kam fotot e 22 vjeçarit nga Gostivari, i cili ka humbur kontaktet me familjen, mos miq një foto dhe mua, në dhjetorin e vitit 2020 nga Kosova, sepse mesazhin e fundit ai ja ka dërguar të vllajt ku i tregonte se ndodhej në Kosovë. I bëj thirrje në këtë moment gjithë shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut dhe konkretisht të Gostivarit, aty ku ka lindur dhe është rritur Agron Mustafi, nëse kanë informacion, janë të lutur direkt të lidhen me studion e emisionit Pajgjurëm. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, ju menjëherë mund na kontaktoni. Nga Agron Mustafi do të kaloj në një tjetër histori. Dhe me zitën e sotme do të sjellim një histori të dhimbshme, historinë e një 27 vjeçareje, e cila është bashkuar studios së emisionit Pajgjurëm. Ajo është nëna e dy fëmijëve dhe aktualisht është shtatzën në muajin e 7, pret të bëhet nën për herë të tretë. Do rrëfej një histori atë që ka përjetuar dhe unë e përshëndes. Përshëndetje dhe mirëse erdhe. Përshëndetje.
Ke vendosur që imazhin tënd të mos e tregosh në studio. Po. Ndërkohë që për arsye të opinionit më shumë, për arsye të opinionit. Po. Ndërkohë edhe unë do ulem, ta kem më të thjeshtë intervistën që do realizoj dhe do dëgjoj me vëmendje të gjithë atë që do më rrëfesh mes ditën e sotme. E dashur, po. Ke ardhur në këtë studio për të rrëfyer atë që ti ke përjetuar. Ti ke sjellë një jetë dy fëmijë. Dhe sot nuk e asni kontakt me partnerin, babajnë e dy fëmijëve. Po. Aktualisht je 7-zë në muajin e 7, dhe partneri i ri të ka shoqëruar të vish në këtë studio, dhe i ndodhet në ambientet e Report TV. Po, pasi është i vetmi njëri që më kam mbështetur për gjatë gjithë saj kohë. Çfarë ka ndodhur me jetën tuaj? Jeni vetëm 27 vjeç. Para në vitin 2018, në fillim, ka qenë pas vitit të ri, po. Jam njohur me babajnë e fëmijëve të mi. Po. Aty filluam vendosëm, më saktë që bashketoshim bashkë. Sa vjeç ke qenë atë kohë kur ti njohe babajnë e dy fëmijëve? 23. 23 vjeç? Po, 23. 22, 23, kështu. Ju njohët të dy së bashku, lindi po, kjo dashuri vendi, dhe nisët të bashketonit. Nuk mund të them dashuri, po ishte më shumë një vendim, pasi në fshatin ku jetoshim ne, mosha ime o konsideron të si e madhe për qënë në shpi. Edhe vendosa për shkak për të bërë shefin prindeve më shumë, që ta nisë këtë bashketes, kur ka lindur djali madh. Pra ti i po, the po këti personi, vetëm për t'i bërë shefin më shumë. Për t'i bërë shefin familjes, nënës dhe babajt. Po. Fatkesish në fshatin tuaj, nëse një vajz, 23 vjeç, ishte ende te dera e babajt, ishte turp, quaj turp? Ashtu e mendoshin ato. Dhe unë të besoj. Kështu është për irse vërtetës. Po. Edhe unë s'kam lindur dhe nuk jam pritur në Tiranë, dhe unë vin nga Rrethet. Kështu është mentaliteti dhe në vetë lindjen time dhe mua më vjen keq për këtë gjë. Ti vendose, ti thoshje po. Po. Dhe fillove ta njihe gjatë rrugës, le të themi. Në fillimet nuk është se kishim konflikte apo gjëra kështu, po gjithçka filloi mbasi linda djalin e madh. Pse nisën konfliktet? Po nisën sepse ishte dhe kjo, mungesa dashurisë. Edhe nga ana e ti. Edhe nga ana ti dhe nga ana ime, nuk është se kishim ndonjë lloj dashurie për njëri tjetrin që të vazhdoshim. Mbasi lindi djali ishte thjesht ajo sakrifica. Por dashur, mirë ju i that po, se mi tregove arsye dhe rrethanat. Por ti e mësove ndonjëherë nga partneri i parë, por ai pse të tha ty po? Kur edhe ai nuk ndjente dashuri për ju. Nuk e di, s'është se e kam pyetur ndonjëherë. Edhe është e tmerrshme të jetosh në një shtëpi të ndash tavolinën, shtëpinë, krevatin, ndash gjithçka dhe mos të kesh dashuri. Ka qenë vite të vështira për ty. Normale. Por ti u bëre nën, dhe ai u bë baba. Po. Pastaj kjo ishte ajo që më shumë na mbante të bashkuar, fëmijët. Ardhja e fëmijëve ndryshoi diçka në marrëdhënien tuaj? Jo, thjesht pastaj ishte sakrifica që trinim të dy vetëm për fëmijët. Por ja që erdhi. Por jo se lindi dashuria dhe tek ju. Jo. E qartë. Por ardhja e fëmijëve që është një gëzim i madh në familje tek ju ndodhi e kundërta, solli konfliktin. Po. Pse nisi konflikti? Një arsye më the ishte se mungonte gjëja më kryesore, dashuria. Të tjera arsye pse ju ziheshit me njëri tjetrin? Nuk u merrshin vesh. Pastaj filloi pasi kështu sjell një jetë dhe djalin e dytë, çunin e dytë, kam qenë një muaj mbas lindjes, ai vendosi që të ikte jashtë shtetit. Pasi kishim marrë ca borxhe që kishim rregulluar shtëpinë, vendosi që të ikte jashtë shtetit. Dhe ti të la me dy fëmijët. Po, aty pastaj filluam ftofjet më shumë. Më bën të blok në përjetët sociale, si që janë këto WhatsApp-i, Facebook-u, nuk komunikonte me mua. Në i farë mënyre, iku, largua dhe humbi kontaktet me ju? Fliste, po, më shumë fliste me nënën e ti dhe kur donte që të shikonte fëmijët. Kurse me mua shumë rrallë.
ti në atë kohë besoj ke qenë 25 vjeç, mos gaboj? Po, para një, jo, para një viti. Para një viti, ke qenë 26. 25 për 26 vjeç. Oh. Dhe në momentin që të ndodhi kjo gjë që ai u largua, të bllokoi në rrjetet sociale, të bllokoi në numër. Po. Aty filluan të ftohen më shumë gjëra. Po për fëmijët nuk kontaktonte, nuk hapte telefonin? Kontaktonte me nënën e tij, thjesht pyeste si janë, kështu. Ose fëmijët jetonin me ty, nuk jetonin me nënën, me gjyshen? Po, pyeste po shumë rrallë. Por ti si kishe marrëdhëniet me maman e ti? Jo, ajo nuk është se është sjell keq me mua. Por ja kështë të reguar gjithë të situasë, unë besoj, edhe nëna e ka kuptuar, sepse a i merte shpesher nënën në telefon dhe nuk merte nusën, edhe nëna e ka kuptuar situatën. Jo, unë e kam pas mbajtur të shetë, në zënë drejtën, dhe nga familia ime që nuk shkoshin mirë. Nuk është se i thoja. Pse nuk e kërkuar ndihmë të familja? E dija që nuk do më përkrashin. Edhe më mirë vendosa që mos flisja. Mendoje që nëna dhe babaj do të thoshin vendin e ke aty dhe jo këtu tek ne? Po, si që kanë bërë. Si që kanë bërë aktualisht? Po. Nuk dije ku të shkoje dhe të kërkoje ndihmë për këtë situatë që të kishë ndodhur në familje? Po nuk e merre mundimin të kërkoje një ndihmë, se e dija që përgjigja që do jepshin do ishte jo, do të rrish aty, të rrisish fëmijët në shtëpinë e tyre. E dija që nuk do më mbështetëshin. Por babai të fëmijëve, a i kërkove? Para se të vendosje që të ndaja përfundimisht, po. I thash që si më ndonë që da bëjmë, do japim dhe një mundësi njëri tjetëri që për hirë të fëmijëve. A i më thash që nga unë tha je i lirë që të kryosh dhe një jetë rejnë që fse do, por mos e bëk shumë publik e mbajet fshehur. Dhe aty më ndova që... Si ka mbash të fshehur? Do të thënë që ju të figuronit në sy të publikut që ishit bashkë? Si ishe një grua e martuar bashkë të dy, por që... A i të ta lejnë që ti mund të vazhdoj jetën dhe të... Mund të vazhdoj një jetë re, si që kishtë vazhdoj a i. A, edhe a i kishtë njësur një tjetër lidhje? Po, një bashkëtes të re. Kur a i ku jashtë Shqipëris, qëfar vëndi u vendos? Në Dubaj. Në Dubaj? Po. Këtë gjë u apranoj që kishte nisur një lidhje aty dhe ndaj të dha dhe lejen ty që vazhdo dhe ti jetën tënde? Nuk është se e pranoj vetë këshu. Unë e mora vesh më shumë anë të rrjeteve sociale. Që si janë këto TikTok, Facebook, gjëra këshu, foto, video. Arritë ta zbuloje? Po. Dhe në fakt është, ka qenë momentet e jetë vështira, kur ti ke bërë këtë pyetje se çfarë do bëjmë me marrëdhënien tonë, vazhdimin e jetesës, familjes që ju kishit krijuar, sepse kishin ardhur një edhe dy fëmijë. Dhe fëmijët, sa vjeç janë sot? I madhi është 3, kurse i vogli ecën për 2. 3 dhe 2 vjeç. Po. Janë ende të vegjël. Po. Besoj nuk e kujtojnë fare imazhin e babait. Jo, i vogli jo. I vogli për bab njef partnerin tim të ri. Sepse ai e ka rritur që 5 muajsh, diçka e tillë. I thërret ati baba? Po. Edhe djali madh po ati i thërret, po. Ai paka shumë e nje. A i të dha këtë lloj sugjerimi që... Po, nuk e di... Që të vazhdoja një lidhje tjetër... Të vazhdosh një lidhje tjetër, të thoj baba i fëmijëve, por në publik ne du të jemi të martuar, është absurd dhe ta mendosh, por a i kështu ta tha, po. Ti çfarë bëre? Nga ty filluan që unë të ftofi akoma dhe më shumë, edhe vendosa më mirë që të shkëputemi. Ti je pje fund? Po. Dhe ke bërë gjën e duhur? Por nuk mora parasysh sa gjëra që unë për gjatë jetesës time aty për 3 vitesh, kisha kontribuar, kisha borxhe në për banka që ishin në emrin tim. Që edhe sot aktualisht më ka ngelur gjitha mua në koris. Po për fëmijët a përgjigje sot ai? Jo. Në momenti që ti vendosit i jepje fund sa i marrëdhënie, besoj nënës dhe babaj tënd ja tregove, nuk e mbaje do të fshet. Jo se ja tregova, por ka ndodhur kështu në momentin që unë vendosa që të largohem nga shtëpia. Ato të mi e kishin marrë vesh nga mamaja e babajt fëmijëve të mi që unë do ikja dhe më kishin marrë djalin e madh. Kush e kishin marrë djalin e madh? Njerëzit e mi. A, nëna dhe babaj juaj, e qartë, po? Dhe
kishin lënë vetëm djalin e vogël në shtëpi. Kur shkoj aty, pyes atë që ku është çuni ma, thanë që e kam marrë ato. Sepse kishin marrë vesh që unë do të largoja. Pasi ato thoshin edhe po të shkoja tek ato në shtëpi, nuk do më jepshin mundësinë që kisha një jetë time, privatësinë time, po thoshin që rri këtu derisa të vijë ai nga jashtë shteti dhe të rregullojmë prapë me atë. Kjo ishte gjë që unë nuk e doja. Edhe vendosa më mirë që të jetoj vetëm. Të marrësh fëmijë dhe të jetoje, të nisë jetën e vetme. Po. Që ka qenë një fillim i vështirë për ty. Po. Edhe... Por se çfarë ndodhi më pas? Më lejo... Po. Se duhet bëj një shkëputje në këtë momente, të shkojmë të këshillat e biznesit, mund të vijat ju afer teje, edhe do rikthehemi vetëm për pak minuta. Nëna dhe babaj? Po, pse nuk ta jepni? Se kemi ju në transmitim në këtë moment, jemi live, pa. Dhe unë realisht nuk duhet të bëj shumë pyetje, sepse i është atë zanë. Dhe ndikon në shëndetin tëndë dhe të pyeta dhe gjatë kohës që më reklama, po bënim bashkë bisedë, si ndihesh, je mirë? Mirë. Je mirë për të vazhduar bisedën? Po. Mirë, do të vazhdojmë bisedën dhe ti do më tregosh të gjitha detajet se çfarë të ka ndodhur. E dashur, vendose të largoheshe përfundimisht, më tregove tek pjesa e dytë, që të merje fëmijët dhe të ikje tek nëna dhe babai për ata të vunë kusht, që ti du të rije aty dhe të prisje partnerin e parë. Po. Çfarë ndodhi më pas? Unë nuk e pranova këtë kusht. Po. Dhe më vendosa që të marrë një shtëpi me qiratë, të jetoja si fillim vetëm. Por kur shkova në shtëpi që të mblidhej gjërat e mia, djalin e madh nuk e kisha aty. Djali i madh nuk ishte aty. Jo, e kishin. Ku ishte? E kishin marrë këtu. Kush e kishte marrë? Nëna dhe babi. Nëna dhe babai juaj. Po. E kishin marrë si nip që të kujdeseshin apo me idenë që unë mos kisha rrugë që t'ikja. Domethënë të kërcënuan një farë mënyre, të morën djalin e madh, që mos ikja, që ti mos largoheshe nga shtëpia. Që të shkoja tek ato. Po pavarësisht kësaj, unë vendosa prapë që mos shkoja atje. Edhe kam gjetur një shtëpi me qira. Bete vetëm me djalin e vogël? Po, kam gjetur një shtëpi me qira, kështu momentale ka qënë. Edhe më kanë ndihmuar një çift të moshuarësh. Po. Që më kanë qenë kradha ato. Duke më ndihmuar mos më marr, jo që nuk më ka marr fare qiran, por duke më lënë kohë. E qartë. Për ta paguar. Nuk më kanë vënë asnjëherë kush që duhet ta japësh se s'bën në këtë ditë. Vendosa të jetoj aty, po pa çunin e madh. Kam shkuar në polici për ta kërkuar. Ke bërë denoncim? Po, kam shkuar. Por ato thjesht merrshin një deklaratë dhe kaq. Merrshin ato njerëzit e mi në telefon, thoshin që pse ja ke marrë çunin? Ato thoshin, le të vi ta marrë këtu te shtëpia jonë. Kurse mua nga ana tjetër e telefonit thoshin që mos guxo të vish këtu se ne do të rrahim, do të ashtu edhe. E më vi ka shumë keq. Nuk e merr guximin që të shkoja. E më vi ka shumë keq që këtë gjë ta ka bërë nëna dhe babai. Sa kohë qëndrove pa djalin? 4 muaj. 4 muaj. Në këto 4 muaj nuk kontaktove as në telefon? Vetëm më nxirrte nusja vllajt kështu fshehuras. Që e takoje? Që jo, që i flisja më në telefon. Si arrite ta merrje djalin? Kjo ka ndodhur kur kisha vendosur që të bashketoja me partnerin e ri. Po. Vendosa, mora vetëm djalin e vogël në krah. Vendosa që të shkoj të shtëpia e babait çunave, pasi ai kisha ardhur nga jashtëri dhe djali kisha kaluar atje pastaj. Njerëzit e mia kishin dhënë aty çunin. A, partneri i parë ishte rikthyer nga, po, ishte kthyer nga Dubai, po, dhe, kishin... dhe nëna dhe babai juaj nuk pa dha djalin ju që ishit nëna, por ja dhan babait. Po. E qartë, po. Dhe shkova atje, i rash derës dhe zurat që është si sy kështu te dera, që mos më shikonte që isha unë. Kur më panë, tentuan që të mbyllin derën, por unë futa gjysmë në trupit brënda këshu edhe... Po i thirja të qunit. Ke ju me forcë, le ta themi, po, në atë shtëpi. Po, aty filluan dhe debatuan pak bashkë. Unë lash atë djalin e vogël në tokë. Dhe nga që panë që po qanta i vogël, i thanë manzorën dhe
djalin e maf jashtë, po nuk i veshën asgjë. Ndërkohë kjo zile telefoni, por na interpret këtë bisedë, do të kërkoj ndjes të shkoj te telefoni. Kam britur kjo telefonat, nuk e dim se kush po na telefonon në këtë momente. Alo, përshëndetje. Po, me kë flas? Po? Po. E qartë, është një informacion shumë i rëndësishëm, realisht, mos ma mbyll telefonin, sepse do ta kaloj në regji, dhe regjia në këtë momente të marri gjithë telefonatat, se kam britur një informacion, mos e mbyll telefonin, kam britur një informacion për një të humbur që trajtuam në pjesën e parë, Gjilda dhe Frarë të lutë e merni sinjalin për të marrë këtë informacion që është i rëndësishëm, do ta përsëris pasaportën vetëm pas pak, të kërkoj ndjes. Atëherë, ti hyre në shtëpi, arritet të takoje djalin tënd të madh. Po, dhe nga e mora me vete. Po? Nuk kisha as telefon në ditë me vete, pasi kisha dalë, nga që më kisha marrë shumë mali për çunin. Edhe dola këshu, pa e mënduar farë. E kisha kërkuar kushe disa herë, aktën vetëm të takoja, për nuk me lishë. Edhe isha sa isha këthyre në punë, kam shkuar direkt atje. E kam marrë dhe edhe kur më ndhorën që më dhanë, nuk i veshën asgjë. Vetëm kisha një palë rroba gjumi, pa çorape, pa atlete, pa asgjë. E mora ashtu djalin? Po, e mora zbathur, kam daluar tek një rroba, një grua rroba qipsi aty që e njëja dhe më përpara. Dhe ajo më ka futur aty brënda, më gjeti një taksi, që shkova pastaj në shtëpi. Po baba i fëmijëve, kur u përballe pas disa kohëve që kishte ardhur nga jashtë? Nuk është se jam përballur ndonjëherë kështu fizikisht me atë për gjatë gjithë kohës, thjesht çfarë ka folur kështu në rrjetet sociale që hapte adresa fallco që më shante, ofendonte, jo vetëm mua, por dhe partnerin tim të ri dhe familjarët e tij. Vetëm këto kanë qenë. E vetme me dy fëmijë me një shtëpi me qira, pa dyshim që ka qenë shumë e vështirë për ju. Edhe është. Edhe është aktualisht. Pavarësisht që unë kam mbështetjen e familjes të partnerit tim të ri, po prapë është e vështirë. Është shumë e vështirë se... Si u njohë me partnerin e ri? Jemi njohër me antë një shoqërie, para se unë të mdaja, por jo që kishim lidhur, jo që kishim lindur një dashuria, po kishim lidhur një raport me njëri tjetrin, vetëm ishim miq, kisha folur për jetën time, edhe më kisha mbështetur. Këto gjëra ndodhën masi unë ndava. Ndodhi që... Nga një shoqëri të kthehej në një dashuri. Po. Dhe ti për herë të parë në dashuri. Po. Sot je shtatë zën. Po. Je në muajin e shtatë dhe gjinia e bebit? Djalë. Djalë, sërish, dhe për herë të tretë djalë. Po. Si vazhdo jetesa me partnerin e ri? A i të pranoj ashtu si që ishe, sepse ai e njën të jetën tuaj, e dite që ti ishe ndarë, kishe dy fëmi të vejgjil? Po, mua bashkë dhe fëmijët, ashtu si në pranoj të treve, më pak fjallë. A i api derë në shtëpisë dhe ju pranoj të tre? Jo vetëm a i, po dhe familja ti nuk ka kundërshtuar fare. Biles kanë qenë krau për ne të tre. Dhe më the pak më parë që fëmijët e njohin për baba. Po. Dhe ati ti thrasin baba. Po. Ati i thrasin. Po familja juaj e ka mësuar që ju tashmë keni nisur një tjetër jetë? Po, e ka mësuar, sepse e ka mësuar kohë më parë dhe kur kam marrë veshje unë bashkëtoja me dikë tjetër, Biles, nëna dhe babai kanë ardhur në shpinë. Kur unë jetoja me qira, kanë tentuar që të merrshin edhe çunin e vogël, me zor. Nuk e di pse doshin që të merrshin fëmijët, po kanë tentuar që të merrshin. Doni të zmerni fëmijët edhe djalin e vogël? Po, Biles më kanë goditur 2-3 herë, por unë nuk e kam bërë një denoncim. Kush ju ka goditur? Prindit. Babai dhe nëna? Po, por nuk e kam bërë një denoncim. Sot ke kontakte me ta? Nuk kam kontakte, vetëm që duan të takojnë fëmijët. Dy niprit? Po.
juve s'ju kanë kërkuar asnjëherë në telefon? Jo. Se ti mbetesh vajza e tyre? Po, nuk. Ato flasin akoma me babajnë e fëmijëve. Flasin ende me partnerin tuaj të parë? Po. Mendoj që gjithë gabimi i kësaj ndarje keni qenë juve, shkaku. Dhe jo ai. Nuk e di. Ndoshta edhe këtë e mendojnë. Nuk e di, po më shumë i ka ngelur, sepse para se mund të ndaja kur ishte babai i fëmijëve të shtetit, ai më tha që ti kërkoja prind vetëm 1 milion lek borx për të larë disa borxhet e tjera dhe më tha fjalën që këto lek do t'i sjell unë nga ndej që ti t'ja japish prapë. Dhe unë dhe prova duke më nduar që do mi sjellte. I thash babit dhe ai mi dha. Unë kam prekur asnjë lek me dorë dhe ato borxhe që lavi vet babi im. Nuk është se unë i mora lekët në dorë dhe... E qartë. I ka bërë ai, po ai. Edhe nga kjo i kanë ngelur dhe më thonë që mi e plekët, mi e plekët, mi kërkojnë mua. Pavarësisht që unë... Babai të kërkojnë lekët sot, po, që ti t'ua kthesh. Pavarësisht që unë nuk i shpenzova për vete, ato prap mi kërkojnë mua, thonë në feti. A ke motra dhe vlezër? Po. Po me ata ke kontakte? Jo. Askush nuk të mbështet nga familja? Jo. Jo, nuk e di për ato që fëse nuk duan vetë, por me dëgjuar e kam që nuk i len. Por çfarë moshe kanë motra vllaj? E madhja është 40 vjeçë. I 40 vjeçare? Po. Tjetra është... Nuk mund të marri lejen e nënës dhe babait për të folur me motrën? Nuk e di, nuk... Madhë jo vetëm ato, po gjithë fisi. E dashur, nëse nëna dhe babai na kontaktojnë... Se besoj. Nuk e beson? Jo. Pse nuk e beson? Po se besoj, se dhe nuk... Në qofë sa ato dhe këshin dashur që më përkashin, do dishin ku më gjeshin. Se unë nuk jam larguar asë njerë nga qyteti ku... Kam pavarësisht që partneri im i ri nuk është nga jo zonë, nga Elbasani, unë nuk jam larguar asnjëherë nga aty. Kam jetuar me sakrifice, vetëm me shpresën që ato do mendoshin dhe do ktheheshin, që më përkrahshin. Shpeshherë ne njerëzit gabojmë. Por ka nga ato gabime që nuk harrohen lehtë në jetë, por na duhet disa gjëra dhe t'i gëlltisim dhe t'i harrojmë për t'i hirë të shumë gjërave. Ti je gjaku i tyre. Unë, kur kam pasur djali vogël ditë lindjen, kur mbushi 1 vjeç, po. Pasi më kishte folur shumë dhe partneri im i ri që merre mundimin që i ke prindur, t'i hedhin pas kraje, morëm që të dy mundimin dhe i morëm në telefon që t'i ftoheshim për ditë lindjen e djali. Ti e pas ke marrë hapin e parë? Po, ato refuzua. Refuzua për të flisni? Po. Edhe prapë më kanë vënë një kusht, në qofë se ti do të bashkohesh me ne, duhet që të ndash nga i që kënë krahë sot. Pa e din ata që ti shumë shpejt do sjellësh në jetë djalin? Po e din. Dhe ende vazhdojnë të këmbuni që ti duhet të ndash nga i person? Po. Nuk e di pse. Unë jam e sigurt që ata na ndjekin. Ndoshta s'ke marrë guximin të shkosh në familje për gjatë saj kohë që ti ke humbur kontaktet, të shkosh ti trokasesh në derë nënës dhe babait. Ti thuash ke mundësi nga kjo studio nëse ti dëshiron të thuash diçka nënës dhe babait. Nuk di çfarë të them. Nuk e asnjë mesazh për ta. Nuk di çfarë të them se kam 1 vit që kaloj çdo gjë thjesht me njerëz të tjerë që nuk më njihshin fare, nuk më njihshin fare dhe mapën dyert të shtëpisë. Por nëse ata do kenë një mesazh për ty, do jesh e gatshme ta presësh. Pse jo, po nuk e besoj. Nuk e beson? Jo. Nuk e besoj. Nuk e beson që ata njëherë mund të marrin guximin dhe të përballen me ju, të flasin me ju. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Ato thjesht edhe kur më marrin telefon pasi kam 3 banka që unë i kam lënë pa paguar, sepse s'kam pasur mundësinë. Vetëm nuk e di. Ndoshta mund tjetë dhe kjo, mund tjetë dhe vërtet që i shkojnë atyre të shpia i thonë që ku e ke gocën për të paguar ato bankat,
vetëm ky ka shkon kontakti, që ti na ke fund të lashe, duhet i pagush ti, ne nuk kemi pse na trokasin në tonë në shpi. Nuk e di. Vetëm këto janë komunikimet. Nuk është se ulen, thonë që çfarë ndihme do, apo si mund të ndihmojmë. Dhe ti në këtë studio nuk e ardhur të rrëfesh jetën tënde. Po ke ardhur t'i japësh dhe një mesazh, të kërkosh ndihmën, atë ndihmë që nuk e patë kurrë nga nëna dhe babai. Dhe dua ta mbyll me mesazhin tënd. Kërkoj ndihmë për çdo gjë. Në radhë parë, nuk është vetëm vuajm për çdo gjë. Unë deri të shtunën kam afati në fundit për të larë qira, sepse jam bërë 2-3 muaj. Qofse nuk e laje, e Zoja më ka thënë që do dalësh jashtë. Të lirosh shpinë. Fëmit të madhin, djalin e madh, thuj se e kam pa kopësh fare, pasi edhe ato të kopshit më patën lënë shumë një muaj më lanë pa pagesë, vetëm për të më ndihmuar, por nuk mund ta bëjnë gjithmonë. Nuk e di, qofse vini edhe fëmia i tretë. Po, nuk e di nëse është dikush që të ndihmoj të lidh një pension fëmijëve që ta kem për veten e tyre. Ndo një punë edhe për partnerin tim, pse jo? Sepse kemi shkuar në çdo vend, por nuk e kanë. Kjo është tipja më e dur që bëre në këtë moment. Nuk e kanë marr, pasi nuk ka patent, nuk kanë. Mund ta themi edhe një herë qytetin ku jetoni? Elbasan. Në Elbasan, që të bëjmë thirrje gjithë bizneseve. Po, nuk e marrim, pasi në vendet që kemi trokitur, nuk ka patent, nuk ka profesion, nuk e kanë marrë. Kurse mua nuk marrë, për shkak se jam shtatzane. Po, ju jeni shtatzane, jeni muaj në shtat, edhe pse dëshironi të punoni, është e pamundur, realisht që të punoni në këto kushte në cilat ndodheni, por më lejo ta bëj një thirrje gjithë biznesmenve në qytetin Elbasanit, nëse kanë ndonjë vend pikërisht ta punsojnë bashkëshortin tuaj. Ndoshta ai nuk ka ndonjë profesion, nuk ka diploma, por për të punuar një punë, unë besoj se mund të gjendet në qytetin Elbasanit. Është normale, po do që të njohësh. Dhe uroj dhe shpresoj që dikush na telefonoi, sepse është thirrja e duhur që bëre. Ti kërkon punë, ti jetosh dhe ti jetoni së bashku me djersën tuaj të ballit. E dashur, nuk do të mbaj gjatë në studio. Ne po shkojmë drejt fundit. Sinqerisht nuk e prekur me rrëfimin tënd, më vjen shumë keq për atë që të ka ndodhur, atë që prindrit të kanë bërë, por unë jam e sigurt dhe kam shumë besim që ata na kanë ndjekur dhe padyshim që ata do reflektojnë. Ndoshta, se di. Ne do jemi bashkë në kontakt dhe uroj dhe shpresoj që shumë shpejt bashkëshorti tuaj të gjejë një punë. Shpresoj. Të falenderoj. Faleminderit. Mirë, dhe kështu kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sot me dashur miq, për të ritakuar sërish bashkë nesër, mos haroni. Pagjurm vjen live çdo ditë nga Hana Antë Premte, ora 15:30 këtu në Report TV. Miru pafshim.